Mirë, shikues nderuar, do të flasim për situatën pandemike në këtë hapësirë interviste në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me mjekun nga Instituti i Shëndetit Publik, zotin Artan Simakut, cilën besoj e kam live. Zoti Simakut, përshëndes, faleminderit gjithëkohë. Përshëndetje. Nga 1 tetori do të lehtësohen disi masat anti-Covid, do të ketë një hapje të ambienteve të brendshme për baret dhe për restorantet. Duke parë se virusi nuk ka shfaqur shenjat lehtësimit, përse është marrë ky vendim? Atëre, është gjykuar që ky është një vendim lehtësues i masave shtrënguese nga ana ekonomike. Dhe theksojmë që ky vendim është në përputhje me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe është një hap ose vendim që po aplikohet edhe në shumë shtete, në shumicën e shteteve të Europës. Ndërkaq, a ka projeksione negative duke qenë se ftoja e temperaturave mund të intensifikojë sezonin gripal, mund të ketë më shumë pranit qytetarve në spitale, si është menduar diçka e tillë? Atëre, nga parashikimet që janë bërë, nuk ka ndonjë ndikim prapë shumë të madhë kjo hapje, sepse mos harojmë që janë hartuar dhe protokolle. Pra, dhe protokollet janë specifike për çdo lloj lokali ose biznesi, dhe duke marrë parasysh dhe distancimin dhe sipërfaqen e cila është më pak se gjysma e sipërfaqes, duke pa parasysh dhe ventilimin, pra dhe distancimin fizik, brenda lokaleve. Kjo është një metodë që është aplikuar në disa shtete, gjithashtu dhe në shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe është, si që thash, është një mas lehtësuese disi për biznesin në këtë kohë të vështirë që prej disa muajsh. Përveç protokolleve, rëndësishme është që të ketë edhe zbatim të tyre. Ka patur bashkëpunim me institucionet të tjera, li zbatuese, keni raporte mbi nivelin e respektimit masave që janë miratuar prej jush? Atëre, e kështë theksuar që në fillim, që thelbi i menaxhimit të pandemisë dhe juljes së numrit të rasteve është respektimi i masave dhe ndërgjegjësimi i popullatës. Është shumë e rëndësishme ndërgjegjësimi i popullatës, sepse sa do të kryen testime, sa do të kryen gjurmime në teren e tjerë, që cilat po kryen dhe po kryen me sukses, respektimi i masave nga qytetarët dhe bizneset është thelbi për menaxhimin e pandemisë. Mos të harojmë që kjo është një përballje e të gjithë qytetarëve, pra nuk është përballje vetëm me Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutin e Shëndetit Publik dhe strukturave të tjera shëndetësore. Kjo është përballje e të gjithë qytetarëve dhe të gjithë qytetarët duhet të bëjnë detyrën e vet, pjesën e detyrës që i takon. Dhe detyra është respektimi i masave të cilat tashmë dihen sepse thuan edhe për disa muaj çdo ditë në televizor dhe sidomos dhe nga bizneset. Për çdo lloj biznesi, me të gjithë specifikat që ka, janë hapur protokollet të veçanta, të cilat duhet të zbatohen. Në një mas, këto nuk janë zbatuar, sepse unë dhe si qytetar kam vërejtur që nuk janë zbatuar. Dhe kjo nuk është çështje, e kemi theksuar dhe herë tjetër, nuk është çështje kontrolli, inspektori, policie bashkiake, sepse është e pamundur që në çdo njësi shërbimi, në çdo dyqan, në çdo qendër tregtare, në çdo mund të ketë policë kudo. Në çdo supermarket nuk mund të kesh nga një inspektor dhe nga një policë bashkiak. Prandaj theksohet dëgjësimi qytetar, sepse minimumi dhe një stim tjetër, pra dhe stimin e vjeshtë dhe stimin e dimrit, ne do bashketojmë me COVID-19. Dhe mbetet për të parë edhe më tutje, pra mbas stim, në stimin e pranverës dhe të verës. Por minimumi dhe dy stim të tjera, vjeshtë dhe dimër, ne do bashketojmë me COVID. A kanë patur ndikim temperaturat tek virusi? U folë se gjatë verës mund kishte një dobësim të ti, e kundër ta është të paktën nga i pjesë e shkencëtarve që ndodhë në pjesën e dimrit dhe të vjeshtës. Është mundur të konfirmohet diçka e tillë? Atëre, kjo ishte një hipotezë që në fillim të pandemisë dhe u shpresua që me ardhjen e stindës së verës, do ulje dhe transmetueshmëria dhe virulenca e virusit e tjerë, që fatkeqësisht nuk ndodhi kështu, sepse
Ky është një virus i ri dhe nuk akoma nuk e dim se si do sillet. Por u provua që temperaturat e larta nuk ndikuan bi virusin. Tashi, vim në sinën e vjeshtës dhe të dimrit, që temperaturat do ulen dhe do kemi dhe qarkullim të viruseve të gripit. Dhe parashikohet që situata epidemiologjike të jetë më e rënduar sepse do kemi qarkullimin e dy viruseve, pra vetë gripit dhe të COVID. Nga parashikimet nuk mund të thuhet që cili virus do mizotroj. Pra do mizotroj virusi i gripit apo do mizotroj COVID. Por është e sigur që do kemi bashkëqarkullim të këtyre dy viruseve. Nisur nga kjo situatë, janë shtuar kapacitetet në spitale aktualisht, cili është kapaciteti akomodues në numër shtretërish për personat që mund të jenë prekur nga koronavirusi dhe që kanë nevojë për trajtim spitalor. Atëherë, kapacitetet janë njoftuar që në fillim dhe janë deklaruar që në fillim dhe janë aktualisht 4 spitale të dedikuara për COVID-19, përveç spitaleve rajonale, të cilët edhe ato janë pajisur me pajisjet e duhura dhe me stafin e duhur dhe me trajnimin e duhur për menaxhimin e pacientëve. Aktualisht ka pacient vetëm në dy spitale, pra në spitalin infektiv që SOT dhe në spitalin Shevqen Droqi që ose jashtë quajtur COVID-2. Dhe për momentin nuk ka nevojë hapja e spitalit të tretë COVID. Pra, por janë kapacitetet, mos gaboj ka qenë diku ke 460 shtretër. Edhe më tepër, për spitalit e dedikuara të COVID. Dhe mos harojmë që dhe spitalet rajonale janë përgatitur me pajisjet e duhura dhe me stafin e duhur dhe me trajnimet e duhura për përballimin e një fluksi shumë të madh se sa rreth 500 pacient të cilët janë në spitalet e dedikuara. Jemi shumë larg këtij skenari, absolutisht me shifrat që jemi vetëm këto dy spitalet COVID, pra po e përballojnë gjendjen. Dhe parashikohet që në stinën e dimrit të ketë një rritje të lehtë, po jo ndonjë ndikim shumë të madh. Megjithatë, situata do monitorohet ditë pas dite dhe javë pas jave dhe do merren vendimet e duhura. Cilët faktor mund të nxisin hapjen e spitalit të tretë apo të katërt? Pra ka një limit vendosur nga ana juaj? Atë, limiti është zaurimi i kapaciteteve në këto dy spitale. Aktualisht në këto dy spitale ka vende të tjera, pra nuk është se janë bigarkuar dhe nuk kam shtretër. Në momentin që në këto dy spitale nuk do ketë në shtretër, atëre do shikohet hapja e spitalit COVID-3. Po për momentin jemi largë i skenari. Nuk e që një frik e qytetarve, unë jam mi detyruar t'ja bëj. Si pyetja, është një opcion, mbyllja për erë të dytë, qëndrimi zyrtari autoriteteve ka qenë se plotësimi, pra mos patja më mundësi për të dhënë ndihmë spitalore për qytetarët mund të çonte drejt mbylljes për erë të dytë. Ekziston akoma ky rregull, në thonjza? Atëherë, teorikisht ky rregull ekziston. Që nëse e zaurohen gjithë kapacitetet, atëherë do detyrohemi në masa shtënguese. Por jemi larg këtij skenari, sepse aktualisht vetëm këto dy spitalet COVID po përballohet situata dhe trendi është në javët e fundit është një trend i qëndrueshëm. Nëse do arrim në këto skenare të ezaurimit të kapaciteteve, atëherë do shikohet dhe kjo mundësi. Po siç thash, jemi larg këtij skenari. Ndërkohë kemi një kurb të qartë si e lexoni nivelin e prekshmërisë. Niveli është i qëndrueshëm. Pra, për disa javësh paraqitet një trend i qëndrueshëm i numrit të rasteve të reja dhe të kontakteve që për të cilat kryhet hetimi dhe gjumimi tyre. Dhe në këto dy javë le të themi, dhe hapja shkollave nuk ka patur ndikim në rritjen e sëmundshmërisë. Por gjithsesi duhet të shikohet edhe në javët në vijim. Në Itali, ishte një fakt interesant se po i kushtoi shumë vëmendje shkollave, madje kishte përvajsues nga inspektoriatet e shëndetit. Ka një mbikëqyrje mbi shkollat në Shqipëri, si po funksionon? Absolutisht, dhe shkollat dhe pra nxënësit dhe mësuesit kanë prioritet
qoftë surveillance, qoftë edhe në testim. Dhe për çdo shkollë me të gjithë karakteristikat e veta, pra sipas cikleve, qoftë nga që ka cikli parashkollor, shkollor, i ulët, të vjeçar, i mesëm dhe i lartë, janë hartuar protokollet specifike dhe çdo shkollë, shumica e shkolla kanë edhe mjek të shkollës, i cili është koordinatori i surveillancës së shkollës, por dhe në shkollat ku nuk ka mjek, është caktuar një person i cili merret me koordinimin e surveillancës dhe përveç protokolleve specifike, janë trajnuar edhe mësuesit dhe gjithashtu ka dhe një bashkëpunim shumë të ngushtë me prindër. Pra, përveç stafit mjekësor, stafit pedagogjik, edhe me prindrit ka kontakt ditor me mësuesit. Jeni të kënaqur me mënyrën se si është bërë rikthimi në shkolla, pra ruajtja e distancës dhe distancimi në orare i nxënësve? Atëherë, në përgjithësi kjo është krye mirë. Vend për përmirësim gjithmonë ka, sepse si shpreha e mira s'ka fund, por që në përgjithësi po zbatohen protokollet. Dhe kjo duket edhe nga rezultatet e këtij bijavori që nuk ka patur ndonjë ndikim hapja shkolla. Po mbahet një regjistër i veçantë për infektimet në shkolla dhe a ka të dhëna në këtë drejtim? Absolutisht që mbahet një regjistër i veçantë, siç tham që është çdo shkollë ka mjekun e vet ose koordinatorin dhe të cilët monitorojnë në mënyrë ditore gjendjen shëndetësore të fëmijëve dhe të mësuesve, në bashkëpunim të ngushtë dhe me prindrit. Po ka shifra konkrete në këtë drejtim? Rastet janë sporadike, pra janë rastet të ralla të parëndësishme në totalin e sistemit të arsimor të numrit të nxënësve dhe të mësuesve. Dhe nuk ka shpërthime. Ok, zonë Simaku, i pyetet fundit, çfarë po ndodh me vaksinën? Atëherë, kjo pyetje është shumë e rëndësishme. Tani, fatmirësisht, për vaksinën e gripit, vaksina e gripit ekziston dhe siç është njoftuar nga Ministria e Shëndetësisë, do kryhet vaksinimi i popullatës, i të gjithë grupeve me risk të popullatës dhe i personelit shëndetësor. Ndërsa dhe ky vaksinim për gripin ka mbi 5 vjet që kryhet dhe ofrohet falas nga Ministria e Shëndetësisë. Ndërsa për vaksinën mund të jetë rrezikshme kjo të kërkoj ndjesë për ndërprerjen. Jo, absolutisht. Absolutisht. Pra nuk komplikohet nga prania e koronavirusit. Nuk komplikohet dhe kjo ofron një mbrojtje indirekte edhe për Covidin, në sensin që do paksoj ngarkesë spitalore, pra do paksoj numrin e pacientëve që paraqiten në spital për vizitë, atyre që do kërkojnë shtrim dhe do ulë edhe numri i pacientëve që do kërkojnë shtrim në terapinë intensive dhe atyre pacientëve që do kenë nevojë për oksigenim të ose intubim. Pra, kjo është një mbrojtje indirekte dhe ndaj COVID. Dërsa për vaksinën kundra koronavirusit, aktualisht po punohet nga disa qendra, mi po akoma nuk kemi një njoftim zyrtar, ose një vaksin zyrtare, si mund të themi, të rekomanduar nga Organizata Botërore Shëndetësisë. Ku po mban radhë Shqipëria është pyetja ime. Po, Shqipëria është pjesë e grupit të vendeve që kanë porositur vaksinën dhe medaljen e vaksinës do jetë nga vendet e para që do përfitojë vaksinën për popullatën. Ka patur një lajm se mund të distribuohet nga Greqia, sa e vërtetë është diçka e tillë? Po, këto janë lajme mediatike, nuk kanë lidhje. Shqipëria i ka marrëdhënie direkt me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, ashtu siç i ka dhe si që ka dhe çdo vend. Dhe furnizimi me vaksina do bëhet si pas udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. E qërë, zoti Simaku, unë të falenderoj për intervistën, për punën tuaj dhe ju uroj punë të mbarë në vim. Faleminderit juve.